Në tani është momenti për ekspres intervjistën e ditës të fundit për këtë javë. Do të flasim për taksën që ka vënë qeveria Kosovës kundrejt produkteve serbe dhe të Bosnjës, por jo vetëm, do të sqarojmë edhe se pse Vučić e veçoi në konferencën e tij për media Safet Gërxhaliu, ish kryetar në Odës ekonomike të Kosovës, të cilin e kemi këtu në studio. Zotri Gërxhaliu, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirë se vjen. Ju shohim pasi kohë gjatë këtu në Kosovë dhe këtu në studio për të sqaruar atë se pse ju theksoi presidenti i Serbisë, po e citoj, pra është ky citati që bëri gjiron nëpër mediat nëpër Kosovë, turp që e kanë larguar Safet Gërxhaliu nga Oda ekonomike e Kosovës. A e dinte se çfarë është tregtia dhe çfarë është ekonomia, po ju leka thon apo çka ka dash të thotë me këtë emër që ka thënë në konferencë? Po, është vërtet, jam para media pas 5 muajve pa u, sepse ju e dini që nuk jam ma në Kosovë, jam duke punuar në Itali, në një projekt evropian, dhe për mu ka qenë një befasi kur ndëgjoa një deklaratë të tillë, mi po, me thanë të drejtë, nuk jam i prije për të argumentuar ose për të arsituar deklaratave politike nga kurdo që vinë ato, më së paku në këtë rast, në që ose vinë, do thotë, nga prezidenti Vučić, është vërtet që pozita ime është tash një koordinator rajonal dhe vërtet jam aktiv në vendet të ndryshme të Evropës dhe të Ballkanit Perëndimor dhe me siguri, do thotë, informacionet ose më shqepësit nuk janë. Por duhet kuptohet që një deklaratë e tillë është edhe një motiv shtesë që ta them atë që mendoj se mi interesat e shtetit nuk është askush dhe çdo qytetar që ka një dozë të etikës dhe të moralit definitivisht duhet të respektoj dhe të mbështet vendimet e institucioneve sepse janë institucionet të shtetit tim të dalë nga vota e qytetarve dhe në këtë drejtim po e them po edhe tisha tani në këtë pozitë me siguri mbështetja e qeverisë nuk do të mungonte. Po, në shka po pasohet, Vučić, kur pra thot këtë, pse, do thot, nuk është se përmendi shumë kë, përmendi juve? O është vërtet që në mandatin tim si kryetari Odës ekonomike të Kosovës kemi bëqë mos në internacionalizimin, e ndërmarsis në veçanti, në antarësimin e Odës ekonomike, në instansat të ndryshme ndërkomtare, duke filluar nga Euro Chambers, duke filluar nga International Chamber Confederation, duke filluar nga World Chamber Association, dhe në këtë drejtim dialogu dhe partneriteti me Odat e rajonit në veçanti, me Odën ekonomike të Serbisë ka qenë një farforme edhe obligus, dhe besoj që pa një bashkëpunim të tillë, të mirëfillt, nuk kishme qenë sot ku jemi, si Odë ekonomike, sa i përket barazis institucional me gjitha vendet e Evropës dhe me gjërë. Kemi pas takime të shumta, duke filluar nga misione tregtare, panajire dhe do të thotë seminare të ndryshme, dhe me siguri këto aktivitete kanë qenë ato për cilat është folur në New York, është folur në Bruxelles, është folur në Paris, është folur në Londër, në Berlin, dhe me siguri nga një do të thotë dinamike të tilla aktiviteteve dhe raporteve të shkruara, qoftë mediale, po qoftë edhe të batura në aspektin diplomatik, do të thotë është vërtet një angazhim që vërtet sekretari i Odës ekonomike nuk ka menduar se mund të ketë alternativë tjetër për të gjithë problemet përveç dialogut dhe partneritetit, është koha kur duhet të kuptohet e vërteta që ne duhet të mendojmë në aspektin rajonal, po të veprojmë në aspektin global, dhe në këtë drejtim do thotë dua të besoj që është edhe orientimi i Kosovës, sepse antarësimi në familjen evropiane nuk ka alternativë dhe një antarësim dhe një rrugëtim i tillë pa një ekonomi të zhvilluar dhe pa një dialog për fuqinësi të mirë në rajon është prap utopik të mendohet dhe besoj që kjo është një rrugë cilën e kam fillu dhe e kam për tjel në mandatin kryetarit të Odës ekonomike. Ju mund të ma bani pyetjen se çka ka qenë motiv. Po dhe pasi edhe në kohën tuaj ka pasur një kohë reciprocitet. Po, nuk është, do thotë ka qenë një mos ndryshe prej kësaj të tanishmës, a mund të jetë kjo theksim e emrit juaj tentativë për të kriju tensione apo si? Po nuk dua të lëshojmë në këtë drejtim, po është vërtet që duhet kuptohet që masa të tilla nuk kanë datën që nga sot, një tentative të tillë është bërë në të kaluar në sjellje ekonomike, po edhe unë personalisht jemi marrë shumë me komitetin e biznesit për të identifikuar barierat, se vërtet barierat kanë qenë shumë të shumta për sektorin privat për të bërë biznes në veçanti me Serbinë dhe me Bosnjën e Hercegovinës. Kemi pas edhe në kohën kur ministri i Tekstilit dhe Industrisë ka qenë ministresha zonja Mimoza Kusari Lila, një bashkëpunim dhe një parainformim lidhur me këtë çështje dhe besoj që një formë e tillë do thotë duhet të vlerësohet që edhe në të kaluar ka pas tentativa për masa të tilla,
por do të thotë duhet kuptohet që ky vendim tash është më tepër një vendim i imponuar, sepse vërtet kjo çfarë duke ndodhur në aspektin bilateral, po edhe rajonal mes këtyre tre kanshin Kosovë, Serbi, Bosnë dhe Hercegovinë, nuk i bën der komitetit biznesit, nuk i bën der CEFTA-s dhe më së pakti i bën der komunikimit do të thotë rrugëtimit ton të përbashkët drejt familjes evropiane. E kësën dy parime bazike që i karakterizojnë këto procese është lëvizja e lirë e qytetarëve dhe lëvizja e lirë mallrave dhe shërbimeve. Dhe në qoftë se në këtë drejtim nuk jemi të barabartë, atëherë vërtet vjen në një situatë e cila të imponon. Dhe një vendim i tillë jam i mendimit që shumë atë për një imponim, sesa një dëshirë, por besoj dhe jam i mendimit që është dashur të ketë një parainformim, sepse shumë biznese janë gjetë një farë forme të habitur. Po, ndalim pastaj tek analiza e kësaj takse, për pse u ditë kër e po të vetën që ju ka apostrofu vëqisje dhe pse ndoshta, pse është ajo mendimi juaj personal pa këtë anën profesionale që ju ka përmend juve? Po, po e tham, nuk e shot arsysh me humë kose, nuk kam qenë atë plakem dhe vërtet për mu ka qenë një habi, sepse jam këthy në Kosovë pas 5 mujve dhe para me ndo ditën e parë që kam arë në Kosovë, kam dëgju një deklaratë t'il, ka qenë shokuse, por kuptohet që një situatat t'ila të tensionura duhet gjithmonë dikush tjetë, dhe thotë tjetë viktim ose tjetë një kujdestar, të themi këtyre gjërave. Këtë rast ka rastisë të përmendet i emri im, por dua të besoj që ata që më njohin e din punën dhe përkushtimin tim. Mi po shumë interesante, do thot komentet në media, sidomos në rrjetet sociale, duke mos kursy fjalë ofenduese në këtë drejtim, unë paraqit nga para gjithë bushtetasve evropian dhe më gjërë në prezentimet mija, dhe mu vërtet, do thot saj përket aftësis komunikuese dhe prezentimit, ndoshta e kam të lidhën që e lani përshtyri pozitive dhe ajo transferohet dhe transmitohet. Mi po vendimit kanë qenë shumë të mëdha dhe duhet të kuptohet që më kujtohet një rast në një intervjis para gazetarëve në Beograd, në fund të konferences për media, një gazetar nga Kosova i Komitetit Sërb më pyetë, më vërtet ankohet për pozitin e tyre shumë të vështirë që e kanë pas në Kosovë, dhe më këtohet adresimin pranit të gjitha strukturave që kanë qenë pranishme, ju drejtohet arë zotri, jam të si një qytetar që mendon dhe beson në ardhëmëri, beson në një të ardhëmë të mirë për gjithneve, sepse nuk dua të përjetojnë gjeneratët e reja, golgotën e familjes time dhe të familjeve tona në Kosovë. Për informimin e juj, jam një iri që jam pare juve me 37 vranë në vitin 99, prandaj kuptoni këta si vullnet të mirë dhe jo si presion. Besoj që janë, kjo është një përgjegje më e mirë që kam dhënë edhe në Beograd, po edhe dhe këtu, por definitivisht profesionalizmi për mu është i shajt dhe në këtë drejtim do të tentoj të qëndroj dhe me tutje. Ndajmë të një pikës dhe kjo, se shini këtë tapë në përgjithi, të rralë po e në ata që po kanë në guzimin të analizojnë, pasi si po thua, diçka tjetër më njerë po bëhesh të rralë talë. Ka qenë e menduar mirë, planifikuar, është diçka që do të jetë vërtet në dobi të Kosovës, të konsumatorve, bizneseve, që natyrisht kanë pasur shkëmbimet e tyre edhe me Serbinë deri sot. Me thënë të drejtën, për vendime të tilla duhet ketë guxim, mirëpo për guximin duhet ketë analizë paraprake. U thallë më tërë edhe më herët, nuk e besoj që ekziston dikush në Kosovë që mirët me ekonomi dhe me biznes, që nuk ka hasë në vështërsi për të bërë biznes me vendet rajonit, me veçanti, me Serbi dhe me Bosne, dhe në këtë drejtim në një formë, një masë e tillë ka qenë imponuar, sepse vërtet përveç krejtësaj që i mba barierat ndryshme, filloj edhe një avaz, themi, i sulmit të shtetësisë Republikës së Kosovës në format të ndryshme, dhe fundit ka qenë ajo që ka qenë me Interpolin. Por definitivisht unë mendoj që në këtë drejtim, ose haj po e them ndryshe, nuk dua të besoj dhe vërtet kisha me qenë personi me zhgënyer që ose një ditë do të verifikohet ose do të vërtetohet që një masë e tillë është politike, çdo vendim institucional e ka bazën politike dhe është politik, por jo në atë drejtim që për hir të vendimi politik të përdoret kjo platformë si një diskurs i ri për zgjedhjet që
do të jenë në të ardhme, nuk dua të besoj. Dhe treta, në qoftë se dikush mund të më argumentoj që pas një mase të tillë nuk do të jetë, ose nuk do të ketë rritje të çmimeve, prapë është diçka që sund të mbind askush, sepse që tani veç po vren efektet e ngritjes së çmimeve në disa produkte strategjike, dhe ajo çka është më shqetësuese ka ndrohë që në qoftë se nuk do shkojmë deri në fund me implementimin dhe me qëndrueshmërinë dhe argumentimin e një mase të tillë, 90 vjet pas luftës Serbia e ka shfrytzuar këtë treg, pothuajse si ka dëshiruar, dhe tani ti je edhe i shfrytzuar, po ti je edhe i penalizuar, do të jetë dëmi më i madh që do të bëhet Kosovës, por dua të besoj që ekipi institucional në këtë drejtim i ka bërë detyrat e veta. Ajo çka më brengos më tepër është një patriotizëm ose një eufori e paparë e promovimit ose e bajraktarizmit në këtë proces. Ajo pse po e them këtë është fakti që edhe Serbia, edhe Maqedonia, disa vendet kanë barriera të shkruara dhe të pashkruara. Ata të pengojnë në forma të ndryshme, po kush nuk i merr daullet dhe të këndoj se po të pengon dhe po të bën barriera. Është një gabim që besoj duhet të korrigjohet, se në këtë drejtim nuk duhet të ketë emocione dhe mbi të gjitha duhet të kuptohet që në rrugtimin tonë të familjes europiane duhet ta kemi një aktivitet i cili do të gjenerojë efekte pozitive në interes të ekonomisë, efekte pozitive në interes të qytetarit, efekte pozitive në ruajtjen e partneritetit me mish ndërkombëtar, sepse duhet të kuptohet që Kosova është produkt i partneritetit, do të thotë me mish ndërkombëtar, dhe nëse në këtë drejtim nuk do ta kemi këtë multidimensionalitet të partneritetit të bashkëpunimit, besoj që sfidat do të jenë shumë të mëdha dhe mbi të gjitha duhet ta lani porosi në rrugtimin tim në jetë. Është e veçantë të thuhet që trimi për trimin nuk flet, burri për burrin nuk flet. Po i mençur për mençurin nuk kanë nevojë të folë, se folin vepra. Kam ndruar që shumë atë për po folum, se sa që po i analizojmë efektet e dëshiruara dhe të pritura. Po deklarohet se kjo mos do të mbetet në fuqi derisa Serbia ta një pavarësinë e kuvendit, të tha pavarësinë e Kosovës, të tha dje kryeministin kuvend, derisa më njëherë kanë dalë shqetësimet rreth alternativave të furnizimit në do të thotë sektor të ndryshëm që delse nuk kanë qenë komiteti biznesin të shta mirë informuar se diçka e tillë po ndodhë. Qka, dikush në shta ka kontrata, ka porosit diçka furnizim edhe nga kompanit në Serbi dhe tash blokohet dhe thot biznesi i tëri. I bani një pyetje që vërtet i kërkon 2-3 forma ose lloje të përgjigjeve, po kthejmë te e para, në deklaratë të tillë që kanë se nuk i hjeku taksat pa e pranuar, Kosova, Republikën e Kosovës, më kujtuan në këtë moment një profesor gjatë qëndrimit tim në Angli, i cili thot gabim më i madh i bashkëbisedusit është në start ta kërkosh nga bashkëbisedusit atë që s'mund ta jap të parën. Në këtë drejtim besoj që prapë është një dëshmi e një emocioni që është duke kapluar Kosovën në veçanti politikë bërës në Kosovë. Në rend të dytë u thallë merë që vërtet ata mund të thonë që ka pas para informim ose bashkë bisedim, po me informacionet që unë i kam, nuk kam pas, unë sot kom pas takim me përfaqësues të kompanive nga Austria, kam pas takim me përfaqësues të kompanive edhe gjermane edhe franceze, të cilat në një farë formë shprehin zhgënim se nuk kanë qenë të informuar, për shembull në një flet pagesë shun Kosova tash kërkohet të jetë rë Kosovës, Republika e Kosovës. Prandaj kjo është ajo e para. E dyta, duhet kuptohet që në tërsinë e përbërjes ose në strukturën e importeve që vijnë nga Serbia nuk janë vetëm mallra serbe, janë brende evropiane dhe aty duhet kemi kujdes sepse vërtet është dashur të bëhet një listë e kompanive, e produkteve dhe ato ta kenë atë pozicionin e vetë të dëshuar. Dhe treta është vërtet që tregtia është si uji, do të gjendën kanalet. Qytetarët nuk do të jenë pa produkte, do të kenë gjitha, do të jenë shumë të shtrejta, sepse edhe është përmendur një rrezik i rritjes së kontrabandës. Në fund po, në fund të fundit tregtia është si uji, i gjen kanalet e veta dhe përton. Por dy fenomene që nuk mund të anashkalohen, e para është rritja e çmimeve që nuk mund të kontrollohet dhe në psikologjinë ekonomike thuhet që çmimet që rriten me shpejtësi është shumë vështirë të kthehen në pozitën ose në masën paraprake. E dyta do të jetë një grosht vërtet ose një fuqizim i kontrabandës dhe informalitetit në veçanti kur nuk po analizohet ose po anashkalohet një vërtet e hidhur që Kosova afër 40% të kufive nuk i kontrollon. Dhe kjo do të jetë një Eldorado e cila vërtet do të
ketë mundësi të shfrytëzohet. Dhe treta, në shumë herë kam dëgju këto ditë që kenë se jo vetëm vendit të rajonit, por edhe Turqia do tjetë një mundësi për të mbuluar, themi, këtë zbrastimin, këto produkte, mi po pakush e analizon të vërtetën e hidhur që edhe pas shumë viteve marveshja e tregtisë e lirë e nënshkruar mes Kosovës dhe Turqisë nuk është ratifikuar. Unë kam hasë në pozitën time si kryetari Odës Komike të bisedoj me shumë biznesmen nga Kosova, të cilët produkte turqe nga Turqia i blejnë në Beograd, dhe kur i pyesi pse, thotë se janë më lirë, sepse nga Beogradi po i bim shumë më lehtë se sa nga Turqia, ndërsa dallimi mes çmimit shit në Serbi dhe në Kosovë është 10%. Prandaj besoj që paraprakisht është dashur të analizojnë të gjitha këto masa dhe të vazhdohet me këtë masë. Për fund, sa mund të afroj kjo atmosferë e momentit biznesin e Kosovës me të Shqipërisë? Gjithmonë është kritikuar se nuk është mjaft i afër, do të shkëmbimi tregtar mes Kosovës dhe Shqipërisë duhet rritur, po dominon Serbia. Sa mund kjo atmosferë momentale që të arrisë një gjë të tillë? O Drenë, keni prekë një temë mjaft interesante. Unë kam thënë shumë herë që partneriteti ekonomik mes Shqipërisë dhe Serbisë është vërtet i nivelit të madh. Para mendon në Shqipëri oda ekonomike e cila funksion më së miri është oda serbo-shqiptare. Dua të besoj që në mbledhjen e qeverisë së ardhshme do të ketë ndoshta ndonjë improvizim ose do të themelohet ndonjë odë ekonomike kosovaro-shqiptare, por kam ndrojë që shumë produkte nga Serbia do të aderojnë në tregun e Shqipërisë dhe nga atje do vinë në Kosovë. Por përgjegja më e mirë në tërë këtë realitet ta qumë kushtimisht të hidhur është vendimi sot i qeverisë dhe Shqipërisë, i cili vendim në mënyrë kategorike e kundërshton masën 100% për produktet Serbisë dhe Bosnës. Okej, zotri Gjaliu, falenderoj shumë për kohën që ndodhët të me në studio. Ishte kënaqësi, falenderoj për juve, mas një kohë gjatë. Falenderoj.